Zoti Kryetar i Parlamentit, pa dashur të bëjnë të reflektojnë, kur kam hyrë për herë të parë në Parlament, Partia Socialiste është përfaqësuar nga Fatos Nano, Dritëro Agolli, profesor Servet Pellumbi, Namik Dokle e të tjerë. Që të përfundojë Partia Socialiste në parafolësit, nuk e kisha imagjinuar kurrë. Nuk mund ta kisha imagjinuar kurrë. Tani, keqpërdorimi që i bëni deputetëve për të firmosur ndryshime në ligjet që ju i keni futur sot në rendin e ditës, i keni në kalendar dhe në program, është gjëja më e rëndë që mund të realizohet nga një kryeministër. Sot keni futur në rend të ditës atë që ju e quani me një emër shumë të bukur, ligji për qeverisjen elektronike. Në fakt, është ligj mafieje, siç është një ligj i tmerrshëm ndryshimet për Kodin e Procedurës Penale, që është një ligj që mbron veten kur drejtësia të troket te zyra jote. Në fakt, ligjvënësi i vërtetë në këtë sallë dhe në anën e majtë është frika. Ju sot keni frikë. Ju sot keni frikë, prandaj ndryshoni ligjin për Kodin për Procedurën Penale për t'i dhënë vetes si super imunitet. Ju sot keni frikë sepse ndryshoni ligjin për AKSHI-n për të justifikuar praktikat korruptive të mëparshme, duke menduar se ato do të bëhen të ligjshme. Ju keni frikë sepse ju keni sjellë propozimin për ligjin për portet dhe portilet, që është një tjetër akt korrupsioni super mafioz, që kërkoni të justifikoni të gjithë praktikat super korruptive përmes amendimeve që ju po bëni sot. Dhe përveç këtyre, keni amendime të tjera, qoftë për parqet e Duranës, që kërkoni edhe një herë se nuk jeni ngopur akoma, që të merrni pa taksa, pa dogana, të gjithë klientelët tuaj. Kjo ortakëri me krimin në formën më mafioze është gjëja më e paimagjinueshme në një shtet që presupozohej që do të kishte transparencë dhe që heq transparencën, që presupozohej se do të kishte garë, po ka zhduk konkurrencën. Në një shtet që prej 28 vitesh ka kryeministrin në ekzekutiv, herë në pozitën e kryetarit të bashkisë, herë të qeverisë, por pushtetet e gjata, të marra përmes procedurave farsë elektorale, fillojnë dhe mendojnë se ato janë të përjetshëm, por koha ka tregu se e kundërta ndodh. Ndaj dhe ligjvënësi i vërtetë sot është frika. Ju keni frikë, prandaj firmosni çdo gjë. Ju keni frikë dhe doni mbrojtje kur ato trokasin te dera. Nuk është drejtësia kurrë i i i një grusht shteti. Përkundrazi, është kufizimi i pushtetit dhe ju këtë si koncept nuk e pranoni kurrë. Pra Të përfundojë fjalën. Griheni si popcorn këtu.